Në këtë material do të njihemi me pesë shenjat e zodiakut që japin gjithmonë këshilla të besueshme. Virgjëresha Të sunduar nga Mërkuri, Virgjëresha njihet për mendimin e saj analitik dhe aftësinë për të përqendruar në detaje. Virgjëreshat janë vëzhguese dhe mund të bëjnë vëzhgime të thella, qoftë për marrëdhënie apo vendime profesionale, qasja e tyre bazohet në logjikë dhe fakte. Ndërsa ndershmëria e tyre mund të duket e ashpër, ata gjithmonë thonë atë që duhet thënë, jo vetëm atë që dikush dëshiron të dëgjojë, përveçse nëse është në interesin e tyre më të mirë, në të cilin rast gjërat ndryshojnë dhe e njëjta gjë vlen dhe për mosndjekjen e asaj që është thënë. Akrepi Akrepi ka një aftësi të mprehtë intuitive dhe ofron këshilla që shkojnë përtej sipërfaqes. Përpara se të kërkosh mendimin e tyre, duhet të jesh gati të gërmosh më thellë, pasi akrepi nuk ndalet në çështje sipërfaqësore. E vërteta që ata japin mund të jetë e vështirë, por është gjithmonë e ndershme dhe thelbësore. Ujori Ujori njihet për aftësinë e tij për të parë gjërat nga distanca dhe për të ofruar perspektiva të reja. Mendimi i tij është i shpejtë dhe shumëdimensional, dhe shpesh shpreh mendimet e tij pa i kërkuar. Këshillat e tij janë praktike, të drejtpërdrejta dhe të bazuara në logjikë, ideale për këdo që ka nevojë për udhëzime të qarta dhe koncize. Binjakët Binjakët dallohen për aftësinë e tyre për të parë një situatë nga shumë këndvështrime. Sipas astrologjisë, aftësia e tyre për të perceptuar perspektiva të ndryshme ia vlen të studiohet. Kur i kërkoni këshilla një binjaku, duhet të jeni të përgatitur të dëgjoni tre versione, të tyren, të tijën dhe të vërtetën. Natyra e tyre komunikuese i ndihmon ata të kuptohen edhe nga më skeptikët. Peshqit Peshqit konsiderohen si një nga shenjat më intuitive, pothuajse me një aftësi psikike. Këshillat e tyre bazohen në instinkt dhe rrallë dështojnë. Megjithatë, mënyra se si shprehen është shpesh metaforike dhe filozofike, gjë që kërkon vëmendje për të kuptuar plotësisht kuptimin e tyre. Edhe pse nuk japin gjithmonë përgjigje me qartësi absolute, mençuria e tyre është e thellë dhe e vlefshme. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.